Një zjarë i përmasave masave të mëdha ka përfshirë që prej pas ditës së djeshme, fshatin shëngjesht të njësis administrative të kacinarit në mirë ditë. Si që duket edhe nga pamit, por edhe nga informacionet që kanë dhënë shërbimet zjarë fikse që ndodhen në teren, po digjen 10 hektar pyje. Mësohet se flakët kanë shkërmbuar dhe një magazin, ndërsa flakët për përhapen në shpesi si shka kjerës së fortë mësohet se nga flaket e zjarit rezikohen seriosisht dhe disa banesa në zonë. Raportohet se deri tani janë djegur rreth 10 hektar pyll me lis, shkure dhe bimsi. Në dispozicion për shuarjen e vatrave të zjarrit është vetëm një zjarr fikse, ndërsa përfaqësues të shërbimit zjarr fikës të ndodhur atje shprehen se me kapacitete është e pamundur izolimi i flakëve. Ndonse është kërkuar nga banorët ndërhyrja nga ajri Ende deri tani, as nuk ka ardhur në ndim. Prej ditës së djeshme, banorët e fshatit shën Shëngjergj janë pa energji elektrike për shkak se flakët kanë përpirë rjetin e elektrikë.